Festojmë së bashku 3 vjet Prestige Home, 3 vjet kënaqësi, 3 vjet besim, 3 vjet Prestige në arredim. Bëhuni pjesë e festës tonë në 1 qershor ora 18 me të ftuar special, humor, koncert festiv dhe argëtim pafund për fëmijët në Prestige Wonderland. Gjithçka deri në -60% zbritje, vetëm 6 ditë ulje, nga data 1 deri 6 qershor. 3 vjet Prestige Home, e gjithë shtëpia juaj.